Zuba. Delova. Aro Muric, Menjer, drejt Muricit, sakta tje për Rashica, Rashica dhe Ljeva Zero! Aksion me tre poteza dhe Kosova avancon në minute 41. Miljotrić, shojme dhe njerë këta. Muriqi në drejtim më të Rashica, si cili për mrekullie për soli ultimin e topit. E më pas, nuk arriti të ndalë Miguel Vitor, goditja precize, Rashica shënon dhe Kosova avancon 1-0. Miljot Rashica.